Ne agim të një tjetër ditë të lodhshme. Kur vendimet më të vështira merren në një sekond. Dhe vetëm puna në grup të udhëhet drejt suksesit. Mendjet e nxehta kanë nevojë për një dush të freskët. Sepse e panjohura është gjithmonë aty. Dhe puna jashtë orarit është detyre përditshme. Punët e vështira meritojnë pushime ekstreme. Nikshi Skopivo, gjithmonë me smiç. Top Sports Gym. Palestra më e re në Shkodër. Ajo çfarë nuk ka munguar. Shtëpia Margarita është një qendër rezidenciale për të moshuar dhe persona me aftësi të kufizuar me eksperiencë 13 vjeçare. Stafi përbëhet nga infermier, mjek, psikolog, punonjës social. Në shtëpinë Margarita jemi më të qetë e të sigurt. Kemi komoditet për kujdesje, kontrol mjekësor nga stafi kualifikuar. Shtëpia Margarita, streha për një pleqëri dinjitose. Mirë se vini në Orkidea Spouza. Për ditën tuaj të shumë të ndëruar, zgjidh një fustan unik, bukuri klasike, elegancë të pafund. Romancë, moderna apo thjesht shik, janë veraj që do gjeni në salonin ton. Ekskluzivisht nga Amerika gjeni firmat e mirë njohura, Galina Signature, Oleg Kazini, David Zbridal dhe Michelangelo, modelet më të fundit dhe aksesorët më të mirë për të kompletuar lukun tuaj dhe të gjitha me çmime mjaft konkuruese. Përveç fustaneve të nuses, ju ftojmë të zbuloni gjithçka që ju duhet për planifikimin e dasmës suaj, si veshje për shoqëruesit, fustane mbrëmjesh, konfeti e të tjerë. Ju mirëpresim, mirë se vini në Orkidea Spouza. Bota e muzikës në videotekën Hollywood. Një kam e gjërë materialesh audiovizive në dispozicionin tuaj vetëm nga Hollywood. Shërbimet të ndryshme, shumë fishime kasetash, shumë fishime DVD, konvertime nga VHS në DVD dhe anasjeltas, si ditë huaja me përgjedi si pas preferencave të klientëve. Hollywood, për kënaqësinë dhe lezetin tuaj, ofron me qira filmat e bukur në VHS e DVD, me çmime dhe afate të arsyeshme. Hollywood, dhe surprizat do të shoqërojnë në çdo prerje tuaj. Hollywood, ritmi qytetit tonë. Adresa: Rruga 13 Dhjetori, pranë bashkisë Shkodër. Thank you.
you, Peggy. Butik Fëtre Gjuador, ku mund të gjeni parukeri Olsa dhe stiliste Olta Ramadani. Tendencat e kohës, të reja dhe modernja, gërshetuar në trup dhe në luk. Ky butik harmonizon fantazin me hijeshin, mendimin me idenë të lidhura në një perfekcion për t'ju paraqitur të magjishme dhe trendin. Çdo gjë që mund ta lidhësh me bukurinë, modernen, klasiken apo sportive, i gjen vetëm këtu. Mjafton një ide, një vizion dhe perla e bashkohore si ju shoqëron. Natyra ju ka dhënë trupin dhe mendjen. Butik Gjuador ju jep magjinë dhe perfeksionin. Parukeri Olsa ofron këto shërbime: prerje, krerje, modelim flokësh, rregullim nusesh, depilim, thojnë me gel dhe akrilit. Stiliste Olta Ramadani ofron stilime, modelime, modifikime, fustane, gjaketa, pantalona, bluza, këmisha, funde e të tjerë. Adresa: Rrugica Gjuador.